Situata epidemiologike në të gjithë territorin e qarkut Shkodër vazhdon të jetë në nivele të qëndrueshme. Nga një VGSH Shkodër informohemi se nga përgjigjet e 20 mostrave të marra dhe të dërguara të shtunën në IShP, janë konfirmuar të gjitha raste negative. Në total, ngelet në 110 numri pozitiv me COVID-19. Ndërkohë këtë të diel, janë dërguar 10 mostra për të testuar në IShP, ku përgjigjet e këtyre mostrave rezultuan negative. Vion kontroli epidemiologjik i 35 shtetasve nga 37 që ishin deri të dielën të karantinuar në konviktin Universitetit Luigi Kurakuqi. Gjendja shëndetësore e të akomoduarve është e mirë, nuk shfaqin simptoma apo probleme shëndetësore. Këtë të diel kanë lënë karantinën dy shtetas. Ndërkohë një VKSH Puk dhe Fusharës informohemi se nuk ka asnjë vatër me COVID-19. Ndërsa në Malsi të Madhe informohemi se është marrë mostra një rasti të dyshuar për COVID-19 dhe dërguar në IShP Tiranë, por siç është bërë ditur, të gjitha mostrat në qarkun Shkodër kanë rezultuar negative. Qendrat shëndetësore kontaktojnë me telefon me të gjithë pensionistët dhe çdo pensionisti që nuk ka mundësi të lëviz apo është i vetmuar, po u dërgohen medikamentet e duhura në shtëpi. Situata e rëndit publik nga Drejtoria Vendore e Policisë vijojnë masat për monitorimin e situatës së rendit në të gjithë territorin e qarkut Shkodër, e cila është në parametrat normale të qëndrueshme.